Nëna ju përshëndes, një nga kombinimet të cilët çdo nëne i duhet për periudhën e fundit të shtatzanisë, por gjithashtu edhe për periudhën pas uh, lindjes ose postpartum, është ky kombinimi këtu. Janë dy palë të reçipetave gjidhënëse që unë i tregova mbrëm edhe realisht ju i pëlqeni çdo herë që ne i shpërndajmë. Kam zgjedhur këto dy ngjyrat, masat e këtyre variojnë, siç u thashë nga masa smallit shkojnë deri në 4-5 XL. Kam vendosur te ky kombinim dy palë të mbathjeve të mëdhaja. Janë mbathje që pavarësisht se kanë përmbajtje pambuku, këto janë edhe me elastan, pra kanë dhe përqindje elastani që japin gomim mbathjeve dhe nuk e lejojnë që nënën ta presi edhe tek pjesa këtu nëse ka plagë të lindjes natyrale, po edhe këtu ku është plaga e lindjes me operacion. Kemi vendosur këto linesat dhe nuk janë ato maternity pads të mëdhaja fare, po janë më të mëdhaja se sa linesat normale, në një paketim me 8 copë të nenos dhe një paket me 60 copë të këtyre tamponave të gjirit janë të hollë me ngjitës shumë komod për pjesën e gjirit dhe me përmbajtje pambuku për mos të irrituar. Shkon në vlerën 35.000 lekë paketa dhe dërgesa falas.